Përshëndetje shikues të dashur. Mirë se po takohemi sërish. Me qenë se jemi në prag të sinës së pranverës, do të flasim lidhur me alergjitë. Në sezonin e pranverës këto alergji janë më të shprehura, por a mund të kemi alergji të heshtur ku organizmi nuk jep sinjale të theksuara? Sa janë të sakta testet që bëhen dhe në çka kemi më shumë predispozita të jemi alergjik? Për të folur për të gjitha këto çështje të ftuar kam alergologun Enes Halimi. Përpara se ta nisëm bisedën në studio, unë ju rikujtoj që podcasti Shëndetin rand parë mbështetet nga kompania Mucha Solar. Enesi, alergolog, a na tregon ç'është kjo fushë që pak e njohim? Po, alergologjia pra merret në studimin e alergjive. Alergjit janë një lloj reagimi jo normal i organizmit, përkatësisht i sistemit imunitar të organizmit, i sistemit mbrojtës që është përgjegjës për mbrojtjen e organizmit, pra një reakcion jo normal, reagim jo normal i organizmit në ndonjë ngacmues të jashtëm që quhet si alergjen. E këtu mund të jenë ushqimet, barnat, pluhrat e ndryshëm, polenet, e kështu me radhë. Pra, alergjia është një reakcion jo normal i organizmit. Alergologjia është studi fusha që merret me studimin e saj. A na tregon pse shkaktohet një alergji në organizëm ose pse trupi, domethënë, ka predispozita me reagu ndaj një alergjine? Sikundër tham, jo gjitha proceset pra janë të shpjegueshme, të shpjeguara deri më sot, ka teori të ndryshme sepse ndodh kjo apo ajo, po një reakcion jo proporcional, ta themi, i organizmit në ndonjë substancë të caktuar, pra paraqet alergji. Kjo mund vije si pasojë shumë shkaktarëve dhe organizmi pra është i padurueshëm me një substancë të caktuar që gjendet, sikur e tham, në ushqime, barna e materie tjera që rrethojnë botën e gjallë, pra organizmin në këtë rast. Enesi, alergolog, na tregon cilat janë ato alergjitë më të shprehura që i vreni ju? Po ka alergji në ushqime, në ajo që quhet në pluhur të shtëpisë, ka alergji në materie të ndryshme kimike, alergji në barna, pra në insekte, po ashtu në helmet e insekteve kështu me radhë. Pra ka një mori, gama është relativisht e madhe dhe vazhdimisht me procesin e industrializimit, me procesin e rritjes numrit të materieve kimike në qarkullim, qoftë në ajër, qoftë në ushqime të ndryshme. Pra me rritjen e kësaj game rritet edhe gama potenciale e reakcione jo normale ndaj këtyre substancave që paraqet alergjin. Pra alergjit janë, si të themi, sëmundje në ekspanzion për shkak të këtyre shkaktarëve që përmenda. Pra rritja e gamës së materieve qarkulluese e rrit edhe potencialin, përkatësisht mundësinë, probabilitetin për reagime jo normale të organizmit ndaj këtyre substancave. E përmend ushqimet edhe pluhurin. Cilat janë ato ushqime që shkaktojnë më së shumti alergji? Zakonisht reaksionet më të vrullshme mund t'i shkaktojë secili ushqim, parimisht dhe teorikisht, ndërkaq më të shpeshta dhe më të vrullshme që ja vlen që t'i vëmë re, lidhen me ushqime të thata, kryesisht me arra, lethi, kikirik, susam, e këto me radhë. Pra frutat e thata dinë me shkaktu reaksione të vrullshme, të shpejta, madje shpesh edhe jetëkërsnuese. Përsa i takon pluhurit, kjo është një zhargon popullor, në gjuhën e popullit quhet pluhuri i shtëpisë, pra bëhet fjalë për ajo që njihen gjuhën shkencore si akariene, që janë disa hajtaquj mikroorganizmat që rrinë, janë banor të organizmave gjallë, konkretisht lëkurës së personit, gjenden në rroba, sidomos në rroba që kanë materiale të leshit në përbërje, dhe ato lagështia i favorizon e kështu me radhë. Pra një mori kushtesh shtëpiake, andaj edhe quhen si ashtu quajtur i pluhuri i shtëpisë. Pra edhe ky ditë jetë problem, sidomos te alergjitë ato që manifestohen në traktin respirator, në traktin e frymëmarrjes. Pikërisht ishte atë pyes, domethënë, ju referohemi si pluhuri i shtëpisë ashtu që e njohim shumica. Sa është kjo problem të menaxhohet dhe si duhet të menaxhohet në rrethana shtëpiake? Po, shpesh njerëzit bajnë vesin se kur u thuhet që fëmia juaj është alergjik në pluhur shtëpisë, ata reaksioni i parë i tyre është që jo, shtëpia jonë është e pastër,
nuk ka pluhur. Kur ju shpjegojmë se nuk bëhet fjalë për pluhurin klasik që E mendojmë. po e mendojmë, atëherë vim të një përfundim për një mori masash që duhet marrë së bashku, qoftë prindit, qoftë ne si profesionistë shëndetësor, mënyrë që fëmia ta përballojë me lehtë atë gjendje. Pra, bëhet fjalë për ato akarine të cilat naturalisht, pra me linjë organizmi vetë është i predisponuar që me pas reakcion jo normal ndaj tyre. Duke qenë kështu dhe duke qenë se prania e tyre është e gjithandejshme, pra gjithandej në rrethin ku jeton njeriu, do thotë ka të tilla dhe duke qenë se ata janë si themi të organizmi përkas dhe ato janë të papërputhshëm njëri me tjetrin, pra janë armiq në mes vete, atëherë shfaqet një reakcion apo ta themi thojë një luftë mes organizmit dhe atyre. Për të qenë kështu, atëherë duhet merren një sër masash, në mënyrë që të evitohet kontakti sa më shumë që t'jetë e mundur me to. Kjo është rruga e parë, pra të mësohet së pari se çka janë ato e më pastaj të evitohet ky kontakt, që përfshin një sër masash të caktuara që kanë të bëjnë me shmangjen e gjarave të leshit, me shmangjen e lagështisë, me pastrimin mungesën me mos ekspozimin në tym të duhanit në ambient të ndotur. E kështu më radhë, pra një sër masash të kujdesit, du të kemi kujdes që çka shtrojmë, që kur fleme, kështu më radhë, dhoma gjumit jetë e liruar nga materialet që përmbajnë kryesisht materialet të leshit dhe po ashtu pastrimi i tyre shpesh ta ndikon në largimin e tyre apo jo? Pastrimi në një masë edhe mund ndikoj, po nuk e zhbën këtë, për shkak se ato janë shumë rezistente dhe nuk largohen me pastrim. Megjithatë, një shmangje e tillë, një mospërdërim fare i tyre, do thotë i materialeve të leshit të këta persona që janë alergjik në to, është një zgjidhje e dur. Teorikisht nëse shmangja e këtyre materialeve është 100%, atëherë edhe organizmi nuk ka simptoma të alergjisë për shkak të mungesës së kontaktit. Po është e mundshme kjo. Teorikisht po, praktikisht është vështirë e arritshme që të jemi në një situatë të tillë me kontakt zero. Andaj, pikërisht për faktin se është e pamundshme që kontakti të jetë zero, atëherë ekziston si themi një rrugë e dytë apo një masë e dytë që ka të bëjë me vizitën në rregull të një mjeki alergjisë, pra mjek alergolog dhe çfarë rekomandon ne pastaj? Me një terapi simptomatike e cila i menaxhon simptomat. Pra, doza minimale të lejuara të substancave të caktuara antialergjike, po i quajmë me një grup, po i fusim të gjitha pa përfshi në ndamje, ndoshta në një fazë më vonë edhe do të flasim për terapinë. Dhe më pastaj mjekimi dhe përcjellja e rregullt të një mjek i alergjisë. Pra, ajo që është e rëndësishme, duhet shmangët vetë mjekimi. Vetë mjekimi se kam qenë një herë të një mjek i alergjisë ose djali i filonit e i fistekit ka qenë, ja kishte thonë që terapi e morëm edhe na dhe po i bën mirë. Jo, sepse as llojet e alergjive nuk janë njëjta. Terapia është individuale dhe duhet shmangim vetë mjekimin dhe duhet të shmangim mjekimin e parregullt të një mjek i alergjisë dhe është varianti apo rruga e tretë, si quhet, apo mënyra e tretë për të qasur kësaj problematike që ka të bëjë me atë që njihet në gjuhën shkencore imunoterapia specifike apo në gjuhën popullore vaksina. Janë disa vaksina, dëgjoni dikë duke thonë që dikush ka përdor, janë disa vaksina i merr 3 deri në 5 vjet në sezona të caktuara, qoftë për polen, qoftë për pluhurin e shtëpisë, e kështu me radhë. Pra, asnjëna nga këto nuk e zgjidh problematikën si e vetme, po zgjidhja është në një kombinim, në një mozaik të tri këtyre masa, pra qoftë shmangjes, qoftë mjekimit simptomatik e qoftë imunoterapi specifike. Të flasim pak e përmende edhe alergjin ndaj polenit. Kryesisht tash në pranverë kjo fillon të jetë problem. A na shpjegon pak? Qysh ndihmër, sepse ka lloje ndryshme të bimëve. Drujt e lartë, do thotë janë ata që qelin të parë. Dhe poleni është materiali që ta dim, është materiali i shumëzimit bimës. Përmes
lëvizjes saj në natyrë, pra përmes erës, atëherë bima e bën procesin e vet të shumëzimit dhe disa organizma janë alergjik në polen. Në këtë material dhe në material që quhet polen. Çka drujt e lartë për shembull, qoftë lajthia, qoftë verri, qoftë këto do thotë lisat malor pra me një fjalë. Drujt malor. Po drujt. Qelin më së hershme dhe ata ka raste varësisht nga koha që më tepër kur tash e kemi kohën e ftoftë, ka raste kur qysh në janar fillojnë simptomat e para të ata që janë alergjik në këtë lloj poleni. Janar e shkurt e mars, ndërkaq sezoni madhor i alergjive ku kombinohen edhe këto drujt e lartë po edhe fillon bari dhe drithrat po ashtu, atëherë është dikon muj prill deri në qershor, varësisht nga vegetacioni dhe varësisht nga të rreshturat, varësisht nga zhvillimi i bimës, kur man kohë e thatë, atëherë thahet më herët bari, shuhet më herët poleni dhe ata përballojnë me lehtë. Ndërkohë kur ka lagështim më shumë, ato qelin më vonë dhe shtyn sezonin ndoshta deri në korrik dhe kjo nga prilli deri në korrik quhet sezoni madhor i alergjive, që përfshin shumë alergji, banishta, drithra dhe po ashtu këto që tashmë veç janë ekzistuese poleni i drojve. Dhe po ashtu kemi sezonin e vonshëm të alergjive që flitet për funin e gushtit dhe shtatorin, tutje kur janë shkurrët, poleni i shkurrëve, ata lulëzojnë shkurrët, drujt e shkurror, dvezlit, dhe atëherë ata që janë alergjik në ato do thotë problemet më të mëdha i kanë në atë fazë. Pra, megjithatë probleme me alergjinë mund të kemi në secilën stin të vitit. Po thuajse në secilën, duke filluar nga dimri, pranvera e hershme, vera dhe vera e vonë apo vjeshta e hershme, dhe alergjitë që tham për këtë pluhurin e shtëpisë, që po i referohemi në gjuhën popullore, ajo është alergji e njohur si alergji gjithvjetore, sepse po zakonisht më shumë me predominancë vjesht dhe dimër për shkak të kushteve të ambientet mbyllura me lagështi, pa mundësi për me dalë jashtë, pra mundimet më të mëdha, ajri i papastër kështu më radhë. Pra i referohemi kësaj që problemet më të mëdha të alergjitë me pluhur janë vjesht e dimën, sado që prezenca atyre është gjatë tërë vitit, po kur ka ajrosje më të mirë, kur ka ajër më të mirë, atëherë zbehet një atyre. Enes, po më interesant të di edhe simptomat e përgjithshme të një alergjie që na i tregon organizmi dhe pastaj specifikisht për simptomat ndaj alergjisë ndaj polenit? Po. Fillojmë simptomat e përgjithshme varësisht se alergjia mund ta përfshijë secilin sistem të organeve. Kemi alergjitë në ushqime që manifestohen me barkçitje, me frymje barku, që mund gjaj me intolerancë ushqimore, mund gjaj me infeksione të ndryshme, na përzihet në procesin diagnostik e kështu me radhë. Por edhe alergjitë që manifestohen në sisteme tjera, të zonë alergjitë e frymarrjes, në sistemin e frymarrjes, qoftë nga pluhuri i shtëpisë, që po themi, apo edhe nga polenet, përfshin një gamë të madhe të simptomatologjisë, duke filluar nga rrjedhja hundëve, nxënja hundëve, probleme me frymarrje, kollitje të shpeshta, teshtima të shpeshta serike që bijnë në sy dhe e shet që nuk janë teshtima normale që secili prej nesh mund t'i ketë, kruarje qelzës në pjesën e mbrëmshme, kruarje veshit, kruarje fytyt, lëtimi syve, ajtje syve, e kështu me radhë, pra një mori simptomash të ngjashme. Papriashtu këtu edhe problemet eventuale me lëkurë, sikur që këto alergjitë, pra mund të manifestojnë edhe krumje lëkurore, skuqje lëkurore, kështu me radhë, e po ashtu edhe alergjitë ushqimore, siç e tham në fillim, përveç aspektit gastrointestinal apo sistemit gastrointestinal me barkçitje, me frymje barku, e kështu me radhë, që mund të imitojnë infektime të ndryshme të karakterit që të kërkojnë tretmane infektive, po megjithatë ka edhe ato probleme me ushqimet që manifestohen me, si themi në gjuhën popullore, me pushra, me skuqje, me krumje, me ushqime të ndryshme. Po ashtu edhe reaksionet në blet, ta zonë alergjitë në reaksionet në blet, mund të jenë jashtëzakonisht të rrezikshme, manifestohen me probleme në frymarrje, me ato që e njohim në mjekësi anafilaksi, që është gjendje jashtëzakonisht urgjente dhe jashtëzakonisht jetë kërcënuese. Po ashtu edhe alergji tjera në medikamente, përfshin skuqje lëkure deri te probleme me frymarrje që në fazat janë caktuara emergjente. Po, gjithsesi.
gjithsesi emergjente dhe shumë jetë kërcënuese. Në rrumbullaksim të gjithë kësaj, domethënë simptomat më të rënda të një alergjie janë çështjet që kanë të bëjnë me frymarrjen. Po. Do thotë përveç aspektit të kualitetit jetës që përfshin krumjet e ndryshme, mos rahatinë, kështu me radhë, ato që sikur çdo kund në mjekësi, simptomat që kërcënojnë jetën e pacientit, në këtë rast janë problemet me frymarrje, ato do të kenë prioritet edhe në trajtim edhe në evidentim e në vlerësim të tyre. Meqense e përmende problemet ose alergjitë ndaj bletës, pickimit kur pickan bleta, a më tregon pak a shumë si duhet të veprohet në raste të tilla? Në raste të tilla është ose si ta dim që është e nevojshme ndihma e mjekut edhe ose nuk është e nevojshme. Alergji për herë të parë në blet nuk ka. Do thotë as në blet dhe as në një me pickim ose me konsumim të për herë të parë ose me injektim medikamente për herë të parë. Domethënë nuk ka për herë të parë. Jo, përveç në raste kur organizmi është i sensibilizuar më herët me substanca të tilla apo të ngjashme dhe ne nuk e dimë. Dhe organizmi tashmë është i sensibilizuar, ti nuk je i vetëdijshëm që të ka ngrënë një herë bleta, po ti je sensibilizuar me produkte të ngjashme. E qartë. Më herët dhe tash ty thu për herë të parë më pickoj, po tani reaksion të vrullshëm, për shkak se ti e ke provokuar organizmin me diçka që ka ngjan aspektin kimik me çat helmin e bletës ose me diçka të ngjashme. Por teorikisht do thotë nuk ka reaksion alergjik për herë të parë nëse organizmi kontakton me një substancë të panjohur. Edhe pse mund të jetë më vonë alergjik, po për herën e parë teorikisht nuk ka reaksion alergjik. Do të bëhet një vlerësim shumë serioz dhe korrekt e profesional i mundësisë i gjendjes që sjell deri pacientin deri në vizitë. Do të merren një anamnezë mirë për llojin e insektit nga i cili është kafshu. Do të bëhet një vlerësim i mirë i gjendjes klinike të pacientit, reaksionit, nivelin e reaksioneve dhe kështu me radhë. Me pastaj me analiza përkatëse eventualisht do të merret jashtëzakonisht do trajtohet si situatë jashtëzakonisht serioze në kuptimin që duhet që të merren masat adekuate të bartjes së një lloji terapie me vete, që shpesh populli thotë po e kam porosit nga jashtë është një EpiPen quhet apo noradrenalin, që mbahet në raste kur dokumentohet dhe është e evidentuar që pacienti mund të ketë reaksion anafilaktik në pickim me blet, glerz e kështu me radhë në insekte të tjera të rrezikshme për të. Është një substancë që injektohet edhe, si themi, pas nevojë që të zhvishemi, po mbi veshje dhe si themi. Ajo është lehtë, me gjastë lehtë për të përdorur. Po. Është formë të ati kimikut që kene dhe injektohet në mënyrë që të shpëtohet jeta, të parandalohet ndalja punës zemrës, të parandalohet rënja e tensionit, deri në momentin kur ti merr një ndihmë të parë adekuate nga profesionist shëndetësor. Pra ajo nuk e shmang nevojën apo nuk e eliminon nevojën për të paraqitur të një profesionist nëse ju pickoheni nga bleta dhe keni evidenca se keni reaksione të vrullshme dhe jetë kërcënuese alergjike. A ka ndonjë minutazh që duhet pritur me pak ki reaksione apo jo? Krejt është relative, do thotë prej disa sekondave deri në 20 minuta, 30 minuta, po e rëndësishme është që nga momenti i pickimit të një insekti, blet, glerz, çfarë do qoftë, dhe sa më vonë që shkon koha e reagimit, potenciali për të qenë jetë kërcënues është më i vogël. Ndryshe, është shumë më i madh një potencial jetë kërcënues nëse është brenda 5 sekonda të parë, brenda 10 sekonda të parë, e ndryshe është mas 20 minuta që ajësh, shkon me ndryshime në lëkurë, me ndryshime në rrugët e frymës, në ndryshime në ngjyrën e lëkurës e kështu me radhë. Po sa më shumë kohë që të kaloj nga pickimi, do thotë deri te shfaqja këtyre simptomave, reaksioni din të jetë më i butë, po pa asnjëherë nuk duhet që ta neglizhojmë pavarësisht kohës kur shfaqet ai. Po reaksionet jetë kërcënuese janë ato që ngjajnë sa më afër pickimit, din të jenë më të rënda, të hapshme, eksplozive dhe shumë jetë kërcënuese. Domethënë momentin që një person pickohet nga bleta dhe në periudhën 15 minutash nuk ka reaksione, rreziku është më i ulët. Po. Gjithnjë 10 minutë, 15 minutë, 20 minutë, 30 minutë, gjithmonë është me reaksione, edhe nëse ndodh është më i butë,
po edhe mundësia për me dhonë një ndihmë për 15 minuta ose diçka ku cili do punkt shëndetësor, qoftë këtu, qoftë në periferi, në fshatra, mund t'i afrohesh një punkti shëndetësor që ta marrësh ndihmën e parë, pavarësisht që tash për tash mund mos kesh në 20 minutë e parë simptome, po mund të kenë reaksione më të vonshme që edhe ato din ta komplikojnë situatën, të jenë të rrezikshme, po potenciali për rrezikshmëri është më i vogël se ato që ngjajnë aty për aty reaksione të vrullshme që dhe shpesh eksplozive dhe me rrjedh dramatike që din të jenë shumë të rrezikshme për jetën e pacientit. A ka mënyra për mi parandalu ose për të zhvilluar një alergji? Po është që ky desensibilizimi që quhet, po të ne unë nuk e di se aplikon dikush tash për tash, do thotë një pajisje pak më e madhe e klinikave tona për të fillu diçka që të bëjmë në kuptim të dhënies të kryerjes së atij që quhet desensibilizimi në bletë, mas pari është tipizimi, diagnostikimi sakt, çfarë lloj blete, çfarë lloj insekti dhe më pastaj procedohet me procedurën e desensibilizimit, sado që është një procedurë jashtëzakonisht të rrezikshme, jashtëzakonisht do të jetë dramatike, pa parashikueshme. Pse shembull? Po për shkak se ti bën provokim me helm të bletës, do thotë një organizmi që është plotësisht i shëndosh. Dhe tash llogaritë që është shumë i vështirë që të vjen njeriu në proces të desensibilizimit dhe më pastaj të përfundoj keq. Sado që statistika dhe normat që cilave ne u referohemi, pra dokumentave që i bën bota, edhe ato parashojnë një shkallë rreziku për procedurat të tilla, sikur për çdo ndërhyrje tjetër, zonë operative, procedurë tjetër kirurgjikale, çfarë do të qoftë, invazive, jo invazive, dhe po megjithatë nuk është proces i lehtë as pak. Po se për shembull ta zëm në ata marrim një krahasim. Nëse njëri përjeton një infarkt, gjendja ka ashtu tron, e bën një koronografi, bën një stentim dhe mund të vdes. Edhe në gjatë stentimit, edhe pas me njerë procedurë mas një orë, 2 mas stentimit, nesërmën mund të vdes. Po gjendja ka qenë dramatike dhe pranueshmëria në thojza para të vdekje është një lloj, si thonë, ti ke pas me vdekje edhe ashtu. Po të vjen e testohet për ose ti ke qenë rrezik edhe ashtu. Po, ti ke qenë edhe ashtu në rrezik, ndërkaq kjo, do të thonë për skellti është pak më dramatike. Pak më dramatike dhe kërkon përgatitje jashtëzakonisht më dha. Dhe pikërisht për këtë fakt shumë pak qendra do thotë e aplikojnë. Po te këta që tashmë janë të dokumentuar që janë alergjik, atëherë është mirë që të shmangin, të kenë kujdes të posaçëm, sidomos gjatë verës, pranë verës dhe verës, në mënyrë që ta shmangin sa më shumë të jetë e mundshme kontaktin me bletën, dhe varësisht nga shkalla e alergjisë të bartin terapinë me vete dhe t'i qasën të jenë përgatitur për çdo rast. T'i qasën kujdesin shëndetësor në mënyrë shumë urgjente, në mënyrë që të parandalojnë më të keq. A janë alergjitë gjenetike? Po. Janë. Deri më tash, deri me zbulimet e sotme, reaksionet alergjike apo prirja për të qenë alergjik është gjenetike. Cilat janë ato alergjitë që më shumë barten nga brezi mbes? Po krejt çto, të fillu prej reaksioneve në pluhur të shtëpisë, ta zon kem pacient me predispozitë që kanë pas familjarë të smur nga astma dhe kanë manifestuar reaksione, po shpesh pacientët mohojnë, thonë, jo, ne nuk e kemi pas kërkon me frymarrje në ashtu, po kur gjurmon e sheh pak që thot po valla gjyshi ose një agj jam i ka qenë tash edhe djali jam është kështu, pra me pak gjurmim e sheh që aty do thotë është gjeni prezent dhe është një shpesh pyetje që shtrojnë pacientët se kur u shpjegohet, sepse takimin e parë ne alergolog shpesh dim që e bëjmë një ligjërat me pacientin, i shpjegojmë mirë, sidomos kur ta diagnostikojmë, dhe ai thotë që pse unë derisa kam qenë, derisa gjenet çto i barti me lindje, atëherë pse nuk më shfaqur më herët ta zonë, po unë tash kam 40 vjet dhe veç vjet kam pas pak probleme edhe si vjet. Po tash është mbush kupa e reaksionit të organizmit. Reaksionit të organizmit me faktorë të jashtëm.
sepse Kjo pibie që ka qëndru organizmi dhe dikur e shfaq. Shfaqja e smundjes është produkt i një bashkëveprimi mes gjenetikës edhe ambientit. Dhe tash janë piktaku, si themi, në pikën e vetë më kritike, gjenetika me ambientin dhe është për fash smundja, nështë para 10 vjetër nuk është ngop organizmi, nuk është piktaku ose pikthy me ato faktori gjenetik me ato ambiental dhe ti ke vazhdu që të jetosh normalisht. Ndërkaq vjet tazom ose edhe si vjet piktakimi ka ndodhur pak më jashpër dhe është ngop organizmi me faktor gjenetik, me faktor ambiental të provokimit, qoftë ndotjeve, qoftë gjona dhe shumica pjesë tyre janë të endët të pashpjegueshme dhe kanë gjah. Pra kjo është shpjegimi pse ti në një moment caktuar tjetës shfaqet. Në një moment caktuar tjetës mund të shfaqet një fëmijë 6 muajsh, një fëmijë 10 muajsh, një alergji mund 3 vjet, po i bën edhe 35 vjet dhe nuk i shfaqet. I bën edhe 40 vjet, thot veç vjet pak edhe si vjet, po si vjet ma ka rëndu shumë më shumë. Atëherë e bëjmë shpjegimin për këtë se pse kanë pse ndodh një gjë e tillë. Të flasim pak për alergjitë të fëmijët, është kjo pjesa ma e ndjeshme e shoqënisë. Po më intereson, domethënë, cilat janë ato ushqimet me të cilat prind duhet të kenë më shumë kujdes tek fëmijët. Duhet që ta bëjmë një diferencë të mirë mes intolerancës në laktozë, shpesh dinë ta përzim në ato përbërësit e qumshtit dhe alergjisë. Pra janë dy entitete, po duhet që intolerancën në laktozë duhet të shikojmë është primare apo e fituar kjo sekondare. Edhe duhet ta definojmë mirë alergjinë. Alergjitë më të shpeshta, si kundër tham, janë qoftë me pluhur të shtëpisë, qoftë me polene, pa përjashtu këtu edhe ushqimet, si kundër përmendëm fillim, ushqimet që dinë me shkaktu alergji me rrjedhë dramatike, më të shpeshtat janë ato me arroret, do thot me fruta thata përgjithsisht. Prandaj rekomandohet që fëmijëve të vegjël deri në moshën 2 vjeçare më duket të mos kenë qasje. Po, ato për shumë arsye, do thot ato edhe për arsye të sigurie, do thot për shkak të ngëlltitjes së kështu me radhë, po edhe për shkak të aspekteve tjera po alergjike. Zakonisht janë stresuese në ndonjë moment kur je me fëmijë dhe mund të ketë për herë të parë, edhe pse ceke që për herë të parë nuk mund të ketë alergji. Për herë të parë nuk ka alergji, po organizmi mund të jetë i sensibilizuar. Më herët. Tazom e ke fëmijën ti dhe thu ky s'ka hongër arr kurr. Edhe ty në moshën 3 vjeçare ja jep për herë të parë një arr. Ai ka një reakcion të vrullshëm. E si veprojmë raste tilla? Po supozojmë, pe teoretizojmë një situatë. Atëherë ka një reakcion të vrullshëm. Ti kur nuk e din që një produkt tazom një lëng ose një ushqim që mund ta kesh porosit me një restoran ose qoftë edhe te shtëpia ka pas një sasi të caktuar të arrës më herët, një frut ose një x diçka dhe ti fëmia jote e ka konsumuar atë dhe është sensibilizuar. Moment kur ti ja e parën me supozimin që po ja e për herë të parë dhe ja e pa Afrika ka një reakcion të vrullshëm. Ke parasysh këto nuk do ta ngatrojmë. Në këto raste varësisht nga simptomatologjia, nga dinamika, nga dekursi i smundjes, nga intensiteti i simptomave duhet më rënë edhe masa. Do thotë sepse alergjitë, si kundër tham disa herë, din të jenë shpesh jetë kërcënuese, kuptimin që dhe kërkojnë masa urgjente të menjëhershme për me shpëtu jetën. Më pastaj aspektet tjera të analizave, të evidencave, të gjonave këtyre janë më që vinin në një stad më të vonë. Po, varet nga intensiteti i simptomatologjisë, do të merren masat adekuate, vizita te mjeku, marrë ndihmës parë, shpëtimi i jetës me një fjalë. Po, ajo e qartë pjesa që definitivisht në mënyrë urgjente të shkohet te specialisti. Megjithatë, në ato kushte si prenda mund të bësh diçka apo çështja e parë që duhet të bësh është fëmijën edhe te mjeku. Rrugët e frimarës sigurohesh që të ketë fëmijë të lira, të largohet, të ndërpritet menjëherë alergjeni, pra çaj që dyshohet se ka shkaktuar alergji, edhe të kërkohet ndihma e parë, do thotë në kuptimin të mos të neglizhohet edhe jo vetëm te specialisti, po në punktin e parë shëndetësor, në shërbimin e parë shëndetësor ku ka një punkt shëndetësor, qoftë në fshatra, qoftë në lagje periferike apo edhe në lagje të qendrës, të mos prisin të krejt
të shkojmë në QKUK se vetëm aty bëhet zgjidhja, jo. Zgjidhja për probleme alergjike në kuptimin e shpëtimit të jetës, të reakcionit e vrullshme jetë kërcënuese, duhet të kërkohet në punktin e parë shëndetësor, sepse intenca kryesore është shpëtimi i jetës. Dhe nuk ka asnjë gjë më të rëndësishme se ajo në ato momente. Pra, të mos kërkohet specialisti e të rrezikohet fëmia sado që mund të ketë reaksion më të butë alergjik, po megjithatë të sigurohet më së pari jeta e më pastaj elementet tjera, vizita, analiza, kur ftofët, si themi, në thojza kur ftofët rasti, atëherë mund ta gjurmojmë, mund ta eksplorojmë tuti. Po më intereson si ndikon në përgjithësi një alergji në shëndetin e përgjithshëm të fëmijës ose edhe të një personi të rritur? Alergjia mund të zëm alergjitë inhalatore, këto që merren me rrugë të frymës, këto të zëm pluri shtëpisë ose këto janë probleme kronike që të zëm të polenet përsëriten vit pas viti e të pluri shtëpisë janë gjithë vjetore. Duke qenë kështu, atëherë pasojat në organizëm, në ato që quhen si rrugë të frymare, që fillojnë nga hunda deri në rrugët më të vogla në nivel të mushkërive, një alergji e pa trajtuar bën dëme të konsiderueshme dhe të pakthyeshme shpesh te këto rrugë, të cilat përfundojnë me atë entitetin që ne i njohim si astma bronkiale. Për ta parandaluar mundësinë për të shkuar te astma apo për ta ngadalësuar rrugën që këto ndryshime që këto ndryshime ndodhin në rrugët e frymarrjes, atëherë duhet merren masa, të mjekohet alergjia, të evidentohen shkaktarët, të shmangen për atë sa është të mundshme shkaktar, për atë sa nuk është të mundshme shkaktar, të merret terapi dhe pacienti të mbahet në kontroll, në mënyrë që pasojat e një situate të azam 20 vjeçare të patrajtume, të mos i vuaj apo t'i vuaj ato që i vuan të jenë sa më të vogla, kur ta bëj një moshë të azam 50 apo 60 vjeçare, në mënyrë që shkalla e invaliditetit dhe cilësia e jetës, shkalla e invaliditetit të jetë sa më vogël dhe cilësia e jetës të jetë sa më e mirë. A është stresuese për një person që të ketë alergji? Po, varësisht stresuese për shkak se sidomos këto me lëkurë që janë që mund të kruhen. Prishet cilësia e jetës, organizmi nuk ta zon një person i tillë nuk mund të flej rahat për shkak të krumjes, llogariteni që ta keni vetëm një krurje që ju zgjat tër natën, nuk mund të flani, edhe kur nuk flani ka pasojë ata edhe reperkusione tjera që bashkëshoqëruese me mungesën e gjumit, me mungesën kronike të gjumit, llogaritni vetëm një natë që të mos flani, çfarë pasojë ka për të nesërmen, të mos flani me muaj të tërë, në mënyrë të rehatshme, llogaritni çfarë entiteti patologjik psikiatrik, çfarë krijohet me një pagjumësi kronike. Vetëm llogaritni çfarë pasojat më dha për shëndetin mendor mund të ketë një person që nuk rahatohet për muaj të tërë gjatë natës për shkak të krumjes. Po patjetër. Cilat janë ato? Është terapia, edhe deshta më shtu edhe pyetjen vjen nëse ka mundësi. Edhe po ashtu llogaritni një personin përveç krumjes, llogaritni një person dhe çfarë entiteti patologjik apo çfarë profili psikologjik ndërton një person i cili në çdo moment ndihet se nuk po mund të marrë frymë. Dhe çdo herë merr frymë me forcë, me vështirësi dhe sa herë të marr frymë mund t'i duket që ajo mund të jetë ndoshta frymarrja e fundit. Llogaritni një profilin psikologjik të atij personi, çfarë statusi shpirtëror ka ai, kur e sheh që gjithnjë më shumë po i rëndohet frymarrja. Pra alergjit pikërisht për këtë fakt janë shumë të rëndësishme dhe ndikojnë në një mënyrë edhe në profilin psikologjik të personave. Pra ka rëndësi shumë ai që nuk flen për shkak të krumjes, po edhe ai që llogarit çdo moment e pret në një mënyrë që po e nxjihet fryma dhe ajo mund të jetë e fundit. Çfarë statusi shpirtëror ka? Pikërisht për këto do të merren masa dhe ka terapi jashtëzakonisht, po dalte pyetja juaj, jashtëzakonisht e sofistikuar, ka barna të ri në treg, ka barna kombinime barnash që duke filluar nga kortikosteroid, duke filluar nga antihistaminik, grupe barnash, antileukotrienet, ka kortikosteroid topikal për me i lysi përfaqet, me i qetësu si përfaqet, e kështu me radhë. Po ashtu ka dhe spreja të ndryshëm që lirojnë rrugët e frymarrjes, se bëjnë frymarrjen më të lehtë. Ka dhe barna të ordinuara në formë të pompave që mundsojnë frymarrjen më të lehtë, mundsojnë shpresë për personin e kështu me radhë, e rrisin cilësinë e jetës.
edhe e bën jetën që të një më të mirë. Këto që i the ka fundit, po domethënë janë një mesazh që identifikimi i hershëm i alergjive është esenciale. Patjetër, sikur për çdo sëmundje tjetër, pa aq më tepër për alergjitë, sa më herët që të identifikohet dhe të mbahet nën kontroll simptomatologjia e alergjive, gjasat që ajo të prodhoj pasoja janë shumë më të vogla. Ta zëm, një alergji e mirëmbajtur për disa vjet, e diagnostikuar të një fëmijë, ta zëm 10 vjeçar, dhe e mbajtur disa vjet është garant që ai fëmijë kur t'i bën 50 vjet, 60 vjet, 70, 80, ai të ketë cilësi më të mirë të jetës dhe ndryshe prej një fëmijë ose një të riu që nuk mirëmbahet mirë e kur t'i bën është 40 vjet, 50 vjet, me vështirësi merr frym e bëhet barr edhe për shoqërinë, për familjen, edhe cilësia e jetës tij është shumë e madhe, shpenzimet rreth tij, edhe të shtetit, edhe të shoqënisë, edhe individuale janë shumë më të mëdha. Pra, ka shumë rëndësi diagnostikimi i hershëm edhe mbajtja nën kontroll me një terapi që është jashtëzakonisht e sofistikuar, ka terapi të ndryshme tash. I përmendë terapit, a janë sigurta këto për përdorim afatgjat? Po, janë të sigurta, sikur çdo bar tjetër që e kanë shkallën e efekteve anësore, kanë sikur çdo bar tjetër, po megjithatë janë bën gjurmime dhe prodhime jashtëzakonisht mira me shumë pak efekte anësore, dhe prodhime shumë moderne dhe cilësore. Po ashtu tash po themi, nuk ka arsye që të vuajmë nga alergjia, që nga diagnostikimi, trajtimi, kështu për shkak se kemi shumë profesionistë dhe metoda diagnostike asnjëherë s'kan qenë më të mira, më të shumta dhe më të qasshme. Deri tash, do thotë, kemi punu me shumë metoda diagnostikuese, sikur janë testet në lëkurë, testet përmes gjakut, e tash ka filluar edhe në nivel molekular të bëhet diagnostikimi i alergjive. Pra, është rrit gama e mundësive dhe këto mundësi janë shumë moderne në ditët e sotme dhe është shumë e paarsyeshme që të ankohemi se nuk po kemi sot është mëkat i madh që në këto kushte kur ka diagnostikim shumë mirë, kur ka profesionistë shumë mirë, kur ka qasin sistemin në këto shërbime, që të ankohemi apo të lëmë aq alergjia të bëj kërdin me pasojat e saj që mund të jenë shumë jo falendëruese ndoshta në vitet dhe dekadat e ardhshme, për shkak se do ta kemi një popullat që ka nevojë për mbikëqyrje që nuk është mirëmbajtur sot. I përmendë testet dhe jemi ka fund e emisionit, mirë po më intereson të di si funksionojnë këto teste. I kemi më herët, i kemi vendosen në për trup. Po, ashtu është, alergjent të ndryshëm, si të themi vendosën pak në lëkurë, futen në lëkurë përmes një gjilpone thjesht, ta themi, dhe aty përcillet reaksioni i organizmit në alergjenin e caktuar. Po ashtu, a janë grup alergjenesh si po? Ka alergjen inhalator, ka plot ushqimore, kështu me radhë varësisht çfarë synimi diagnostikues ke, për shembull çfarë alergjisë don të diagnostikosh, po, dhe janë shumë modern, shumë të lehtë, të qasshëm, shumë rezultativ, edhe shumë të saktë, edhe shkallën e specificitetit të sensitivitetit e kanë shumë të madhe, sepse janë prodhime perëndimore që në cilat raste rekomandoni ju një person shembull të bëj testet e tilla? Varësisht ose edhe një person i cili nuk ka një alergji të caktuar, mirë po dëshiron të di mos eventualisht. A mund t'i bëj? Po, mund t'i bëj sepse ato nuk e kanë asnjë efekt ansor. Kuptimin që ta zëm si hajde ta themi një tomografi, një CT, që mund të ketë rrezatim. Po, mund të ketë rrezatim, ta zëm një CT e zakonshme, më herët ka qenë, tash nuk e di saktë shifrat, po më herët ka qenë që një CT apo gjatë një CT organizmi i njeriu të rrezatohet diku rreth para sa rrezatohet në mënyrë natyrore për 20 vjet. Dhe ta bësh një CT është sikur me marr rrezatim natyror sepse çdo material është radioaktiv në një masë dhe i nështrohet edhe rrezatimi natyror. Dhe një CT për 20 vjet sa me rrezatim natyror ti rrezatu për 15 minuta. Ndërka tek këto testet jo. Ke vesh një reaksion lëkuror që për një 15 minuta kalon edhe nuk i asnjë pasojë as fare. Kështu që mundesh me u diagnostiku pa asnjë problem dhe kur më lehtë, kur më çastme dhe kur më shpejt e më saktë nuk ka qenë mundësia për diagnostikim. Për fund, a ka ndonjë lidhje mes alergjive dhe sëmundjeve autoimune apo jo? Po. Ka. Po,
Sëmundjet autoimune janë ato që janë shumë trend i kohës dhe janë gjithnjë më të shpeshta, për shkak se sikur e tham qysh në kryet herës, krejt në fillim të emisionit që alergjit janë një reakcion si themi imunologjik jo normal, kur prishet që i reakcioni normal imunologjik dhe organizmi e lufton në mënyrë jo proporcionale, në mënyrë të vrrullshme, të hapshme, edhe të rrezikshme besa për vetë. Diçka që e konsideron rrezik. Për vetë organizmin një agjens të huaj. Por të sëmundjet autoimune, organizmi agjens të huaj apo diçka të huajën e konsideron një pjesë të vetvetes, të indit të vet. Dhe kjo është një lloj manifestimi, një lloj rregullimi mekanizma imunologjik dhe alergjit, po edhe sëmundjet autoimune janë entitete që po rriten në mënyrë shumë madhe me projeksione, s'po themi ndoshta projeksione gjeometrike, po me projeksione bukur të mëdha, edhe ato edhe këto, kështu që kanë ndërlidhje shumë dhe hulumtimi imunologjik, alergologjik, këto është shumë i dobishëm edhe për sëmundjet autoimune dhe me cilat ne po ashtu shpesh hasim në praktikën tonë. Enis, faleminderit për kohën edhe për gjithë këto këshilla në këtë sezon kur I kena mëse të nevojshme. Faleminderit, jeni të mirëseardhur. Të nderuar shikues, ky është podcasti për sot. Në fund të emisionit ne falenderojmë sponsorin e emisionit ton, Muça Solar. Mirëmbëjtje. Muça Solar është pioner në Kosovë në sektorin e energjisë ripërtritshme, duke ofruar sisteme solare, fotovoltaike dhe termike me cilësi të lartë dhe shërbim të profesionalizuar që nga viti 2008, me një ekip të specializuar dhe të certifikuar ndërkombëtarisht. Ne garantojmë instalim dhe kujdes të përkushtuar për çdo projekt, për një planet më të pastër dhe më të qëndrueshëm. Zgjidhni Muça Solar për çdo nevojë në fushën e energjisë solare. Muça Solar, aktivisti I ambientit. Le të paguaj dielli për ju.